A mund të na rëndisni tre problemet kryesore që ju si parti mund t'i keni gjetur në qytetin ton, por edhe ndoshta zgjidhjet që ju mund keni konstatuar për këto probleme. Pasi si të shdim, jemi në prag të zgjedhjeve lokale dhe... Shumë faleminderit. Në fakt, si ju mund konstatoni shumë, por duam tre më kryesore, tre më kryesore. Ecim edhe tek pyetjet e tjera. Në fakt, çfarë kam dëgjuar që është përmendur më së shumti, këto kohët e fundit ka qenë kampusi universitari Durrësit. Konviktet, problematik shumë e madhe dhe në Komisionin e Edukimit të shprehur. Çfarë problemi ka kampusi për ata të cilët nuk e din? Kampusi i Durrësit është në fakt, pra marrim konviktet është jo inexistent. Pra nuk akomodohen studentët dhe nuk u jepet mundësia të akomodohen. Edhe po ashtu dhe nuk ka asa dhe një politik mbështetëse për ata, sepse okay, nuk ka konvikte, por të paktën të kishte një fond i cili shkon për mbështetje të studentëve që marrin shtëpi me qira, sepse është ka studentë që janë me bursa, ka studentë që nuk e përballojnë dot jetesën dhe detyrohen që ata të marrin shtëpi me qira dhe të mos kenë asnjë lloj mbështetje nga qeveria. Më kupton? Është çështje pak sensitive. E dyta do të them që ka patur në dijenin time janë përmbytjet amfiteatri Durrësit, që ishte një çështje pak sensitive për shkak dhe të shpronësimeve dhe po ashtu ndotja. Kam dëgjuar që qyteti Durrësit vuan nga ndotja dhe nga mbi ngopja me plera në rrugë, pa kosha, dhe më thënë, ishte... Se këtu do të ndalesha dhe unë, çështja e përmbytjeve, pasi është një problem vërtet i madh për sa i përket qytetit të Durrësit, mjafton pak rreshje e shi që të krijojnë që të ketë përmbytje vështirësi në qarkullimin e automjeteve dhe të qarkullimit të këmbësorëve. Është mungesa investimeve apo probleme me menaxhimin? Çfarë konkretisht si e shihni? Mendoj që të dyja këto bëjnë si thua në tërësi të gjithën. Më kupton? Në fillim investimi duhet të ishte, ndoshta nuk ka qenë në kapacitetin e nevojshme dhe e dyta duhet të ishte edhe menaxhimi, sepse në qarkun Durrës nga Viun në Fushkruj, për shembull, është një fshat që quhet Murqin. Dhe ky fshat gjithmonë përmbytet. Dhe përmbytet nga fakti që keq menaxhohet. Pra nuk do të thotë që ka një problem, nuk do të thotë që është më i ulët se niveli i detit, thjesht keq menaxhohet. Dhe ky mund të jetë rasti edhe për Durrësin, që keq menaxhimi dhe mungesa e investimeve çon në përmbytje dhe po ashtu çon edhe në problematikat e tjera, siç janë përmbytja e fushave, duke patur dhe vjeshmëri negative për bujqit, pra që ata detyrohet që tokat e tyre të mos i mbjellin, sepse nuk janë të sigurt nëse do të kenë apo jo rreshje që mund përmbysin tokat, tokat uji që del në rrugë, nga, domethënë shkaqe nga më të ndryshme, dhe kjo mendoj që duhet marrë në të dy aspekte, qoftë nga investimi, një investim serioz, dhe qoftë nga menaxhimi, që po ashtu duhet të jetë serioz. Pa.